Me rastin e 26 vjetorit të themilimit të komunës e të artës, administrata e kësaj komune hapjë dyërt për qytetarët, sektorin e biznesit, ish kryetarët e komunës dhe ish kryetarët e këshillit të kësaj komune. Para tyre u prezentuan dhe punët e realizuara gjatë vitit që po e lëm pas. Pra sot është dite veçant për komunët dhe për gjithë qytetarët e komunës e të artës për faktin se me 20 vjetorë 1996 është rrithemeluar komuna në këtë apsira. Sot ne shprejhem ga dishmërin që gjithë personeli komunës të hapë dyurët e komunës dhe të presë gjithë të gjithetarët njëkosisht edhe për të prezentuar të gjitha arriturat në brend aktiviti kalendarik. Andaj sot ne në vizit kemi pritur ish kryetarët, kryetarët e kshilave, drejtorët e shkollave, të bashkësive lokale, afarist, jo joqiveritare dhe shumë personalitete dhe grupe të interesit të cilët janë pjesë e pandashme komunës për të ndarë këtë të mirat të përbashkët. Kras kësaj, të fluar ishin dhe kryetarë të bashkësive lokale, ndërsa ditëve në vijim, do të organizohet dhe debat publik për përpilimin e bugjetit për vitin e ardhëshëm.